Ndërsa në këtë pjesë të fundit të programit do të jemi me Florida Pemaj, ajo është një vajzë e cila ka tërhequr vëmendjen sepse nëpërmjet veshjes së saj me motive tradicionale ka shkuar në një nga festivalet më të mëdha në botë, Coachella. E përshëndesim më njëherë sepse e kemi në një lidhje Skype. Mirë se vjen. Kënaqësi. Ne do ndjekim një material fillimisht Florida dhe më pas do të na tregosh ti vetë se si lindi ideja për të shkuar në një festival të tillë me motive tradicionale. Ja tregojmë pak edhe publikut se cila ka qenë veshja. Në festivalin më të madh në botë, ajo mori vëmendjen e të gjithëve me paraqitjen e saj. Florida Pemaj është vajza që shkoi në Coachella me një veshje tradicionale shqiptare. Me shqiponjë në krah, ajo u tregoi pjesëmarrësve se nga vinte dhe sa krenare ishte për origjinën e saj. E larguar nga Shqipëria para 6 viteve, e rritur në Lezhë, por pasioni dhe ëndra për fushën e bukurisë e bëri të emigronte drejt Amerikës. Floridën e shohim shpesh në rrjetet sociale të na tregojë për stilin e saj të jetesës dhe botën e modës, por kësaj herë zgjedhja që bëri për lukun e saj tërhoqi vëmendjen e shqiptarëve dhe jo vetëm. Florida Pemaj do të na tregojë sot në Visioni Pasdite se si ishte eksperjenca në festivalin që ajo prej shumë kohësh kishte ndërruar, për më tepër duke përfaqësuar vendin e saj, Shqipërinë. Po para se të na tregosh se si ka qenë eksperjenca në Coachella mbi të gjitha me këtë veshje tradicionale, unë dua që të flasim bashkë Florida në lidhje me idenë që patë për të shkuar me këtë veshje, disi e modifikuar, e bërë edhe moderne. Si lindi ideja? Gjithmonë kam pasur dëshirë të marr pjesë në Coachella, që në gjimnaz kur kam diskutuar me shoqet e mia të ngushta. Edhe para besoj një muaj një klientja imja më tregon që do ikin Coachella dhe ka marrë një bilet ekstra dhe për mund, tha do vish se s'ban këtë herë. Edhe gjithmonë e din sa unë jam krenare për vendin ku vi, edhe i tregoj gjithmonë veshje tradicionale, agroturizmat e zonës time. Edhe i tha që do vishë me motive tradicionale dhe e është bëzu, jarë së ka një shumë edhe më ka si përtu gjatë krejt rrugëtimit në festival. Ajo vetë është amerikane, apo jo? Ajo është amerikane, po. Si është dukur veshja jote? Disi edhe modernizuar, si që thash pak më parë. Pra nuk e ke lënë vetëm të ato motivet populore tradicionale, por edhe e ke përshtatur disi me ambientin. Si është dukur në momentin e parë që ja ke treguar? Ne gjithse kemi qenë 6 vajza atje, edhe kur më kanë pa veshën me komplet në fund fare, e ishim shumë, wow, e ke... E ju still the show, e thonë këtu në anglisht, e ke vjellë komplet shown. Ju ka përqyja se ka një shumë, nuk di që me thonë tjetër. Ti e ke bërë vetë veshën, e ke marrë nga Shqipëria, si e ke stiluar, apo si e ke arritur t'i gjesh këto veshë, këto element më sakë që e ke përdorë më pas aty? Kër e mora veshë dy ikin festival, i kam marrë mamin direkt në telefon, edhe i kam thonë t'i lutem, këto detaje, këto pjesë të kostume. Pa. Edhe du të shkosh mi gjerë se zban, ajo për 3 dit ka shku mbene në ndryshme, me më gjerë pjesët, edhe mi ka dërgu këtej. Pjesa e lekut në fakt, unë kam pas me vesh një e lek që është i zonë za Dreams për aty ku jam unë, po e lekut ka qenë një gjyshes, kur ka qenë gocë e re, edhe po mu nuk më ka ra, se është shumë i vogën. Të rinde i vogën. Po, edhe kam vesh i lekun me Shqiponjë. Këtë që është në foto. Mami jeton në Shqipëria, po jo? Ti ka ndërguar nga Shqipëria në Amerikë? Pa, pa. Brënda 3 ditësh është realizuar veshja. Pra ti ke marë fundin, ke përshtatur pjesën e bluzës, je lekun. Fantastike është dojë gjë. Besoj dhe komentet kanë qënë shumë të bugura, po jo? Cili ka qënë komenti më i veçanë që ke marë të kësa ke qënë në festival? Isha në rralë, në faktu prit për me marrë një bluz atje të festivali, edhe një grupë të rinjë nga largë, në kanë thirë, në kanë thënë ashtë flamuri e Shqiponia, do përthënë flamuri Shqipëris. E kanë njohur, ishin të huaj apo shqiptarë? Jo, ishin të huaj. Kënaqësi e madhe besoj për ty tek sa e shesh që njihet flamuri shqiptar, njihet veshja shqiptare. Ishte një strategji e jotja për të tërhequr vëmendjen, pse zgjodhe që të shkoja kështu? Po, Coachella është festival ku njerëzit vinë prej tanë botë, vishën në mënyrat ndryshme. Nuk është një, vetëm një dhe i luku që mund është me përfajsu. Edhe pse jo me përfajsu në venin ku vi?
E prisje që do të merre kaq shumë vëmendje Florida, pra e dije që në një farë sensi këto follow mund të shpërndahesh që shqiptarët do ta njihnin veshjen dhe aty patjetër do të kishte vëmendje dhe jo vetëm sepse me sa na tregon edhe të huajt e kanë njohur flamurin shqiptar. Jo, komplet fotot edhe video që janë bë, kanë qenë shtyrë se vajzave që unë kam marrë pjesë të festivali. Pa. Ato funë thëshin bën foto, bën video, dhe thjesht postoj t'i keshë të profili jo. Nuk e kam bë me qëllimin me që do marrë fam, se unë kam postu dhe video tjera, foto tjera, pa. Nëse ka bën e guj. Edhe kërë e gjumë gjesë, kishë marrë shumë shikime, nuk arë mirë. Mirë, besoj që komentet kanë qenë shumë të edhe në rrjetet sociale. Çfarë të shkruani më së shumti? Për ne shqiptarët është gjithmonë një ndjesi shumë e madhe krenarie teksa shohim që vajzat apo djemt që shkojnë jashtë vendit nuk e harrojnë Shqipërinë, madje mburren me këtë gjë. Besoj e tillë ka qenë edhe situata e krijuar në rrjetet e tua sociale me komentet e shumta që ke marr. Pa. Shumë kanë shkruar na ke bërë krenar, edhe vajzat me shprehje anglisht you ate. Mirë, besoj që ti edhe me shoqet e tua pra shkosa ato në infarsensi edhe ta kanë dhënë idenë që të merje një veshje të tillë, flet për traditat shqiptare, flet për veshje, t'ja tregon apo jo, cila është përshtypja që kam për Shqipërinë? Ta shqiptarët duhet me ikë me vizitu, edhe unë jetham të lutë, mos nga bëni shumë famshëm, sepse do në me rujt me majtë edhe pse jena asë një diamanti vogël, mos bëna shumë popullor, se pastaj do vinë të hujtë e do marrin krejt venin. Po tash më besoj që e kemi marrë vëmendjen se gjithmonë e më shumë turist po kemi. Edhe kjo është gjë pozitive. Edhe kena shqes me mbu, po dhe prapë nuk duhet të hujtë marrë me na zaptu venin. Mirë, sigurisht që kjo ka qenë një gjë shumë e bukur, por nga na tjetër eksperiencë shumë e bukur për ty ka qenë edhe vetë festivali, apo jo? Ti the pak më parë që ka qenë një shoqja jote, ajo e cila mori dhe biletën. Si ka qenë e gjithë eksperienca e krijuar në Coachella, një nga festivalet që në fakt shumë njerëz e duan, shumë të rinjt kanë dëshirë që të jenë pjesë, siç e the edhe ti pak më parë. Biletat për festivalin dijon që dalin në shitje paktën 6 muaj përpara, po kanë ngarkosh edhe i rishesin biletat. Festivali është dy fundjava të ndryshme nga 3 ditë. Unë kam marrë pjesë tek fundjava e parë. Do më thënë kam i ka tje një ditë parë se me fillu festivali, ditën e parë normal jam prezentu me veshën me motive tradicionale. Marë, si gojë thash, marën pjesë njërës për i tanë botës, këngëtarë nga më të famë, shmet, është një atmosferë shumë ndryshë, sepse edhe pse je nga një vend që nuk përshtatesh me shumë tradita njerëzve tjerë, prapa ty nuk e një gjonë në diferencë, një e unikë, po i mërë. Sepse ka nga nacionalitetet të ndryshme, kështu që bësh bashk në një festival të tjilë. Bësh bashk. Ti të pak më parë që ishte dhurat kjo bilet, apo jo, po sa është prafërsisht vlera që e merë një bilet e tjilë si ajo që kishe ti? Biletet që kam pasë sonë është bilet VIP, pëse kam pas akses të zonat ku janë njerëzit më të famshëm, edhe komplet këngëtarët edhe përfaqësuesit e festivalit. Bileta ka qenë $1500. Ja vlente? Po. Kështu që e ke shijuar në maksimum, pavarësisht vlerës që ajo ka patur, aq më tepër që ti e kishe edhe dhuratë. Do t'ja sugjeroje të gjithëve, besoj apo jo? Përderisa është një festival që mund të përjetosh një herë një jetë, nuk është nevoja më marrë pjesë për çdo vit, se jo. Florida, unë të falenderoj shumë që ishe në vizionin e pasdites, e mbi të gjitha të përgëzoj shumë për këtë iniciativë tënde për të sjellë një veshje ndryshe në Coachella, teksa të gjithë e mendojnë gjatë besoj veshje në një festival të tillë. Të falenderoj edhe një herë, ishte shumë kënaqësi. Faleminderit juve, mirupafshim. Ne kemi ardhur në fund të programit për sot, unë ju falenderoj edhe juve, me që nëse jemi në këto sekonda të fundit, duaj që t'ju kujtoj edhe njëherë që ndoshta, nëse keni dëshirë pse jo të shkoni në New York, apo të keni edhe udhëtimet të tjera, të ndaleni tek Zenith Travel, në përmjet një klikimi, aty gjeni oferta nga më të ndryshme. Ju falenderoj edhe njëherë që shëndruat me ne.